Prania bumeve dhe një trafiku të rënduar në rrugët e qytetit të Shkodrës vijojnë të jenë një shqetësim serioz për urgjencën e lëvizshme pranë poliklinikës, kështu shpreh doktoresha kësaj urgjence Sehar Baraku. Ajo thekson se tashmë në shtator ka lehtësim të qarkullimit dhe puna kryhet më lehtë, ndërkohë që në gusht ka qenë fluksi më i lartë. Prania bumeve, prania një trafiku të ngarkuar, na pengon në mbërritje në vendngjarje, gjithashtu edhe në kthim pastaj për të ndihmën e specializuar nëse jemi të detyruar për të transportuar në spital. Tani në shtator ka rënë pak edhe trafiku dhe normalisht edhe puna jonë domethënë është përmirësuar disi në kryerjen e shërbimit ton, por gjatë gushtit ka qenë shumë e ngarkuar trafiku, kemi pas shumë probleme në mbërritje. Më herët, doktoresha urgjencës së lëvizshme ka bërë më dije se edhe telefonatet e rreme dhe ato për vizitat në banesa që i takojnë mjekut të familjes janë dy probleme të tjera për urgjencën e lëvizshme, prandaj Baraku kërkon edhe një mirëkuptim nga qytetarët në rast kur ato kanë nevojë dhe telefonojnë pranë urgjencës së lëvizshme.